Jo, nuk jam bokser hiç. Ti do të bish për tokë ti për mënyrë. Kush do bie për tokë? Ti. Unë? Po. Po pse do bie për tokë? Po se të kam bë, tha, se të kam falë edhe për një të shamet familjes ta kam falë. E si të ditë me nejtë. Po edhe ti më ke sha në Kam falë edhe një ke marrë me nonën të qajtë telefon. Edhe Po ti ç'kam më ke bërë? thënë, e gjok tu, gjok tu, edhe ti më ke thënë qifsha racën mua. Kur një jetë mërë mut. Mosh, po, mut. E, mos më thoj mut mua, mos më thoj me mua. Jo ty, pasi të shqiptarit blem E për thënë, nonës. ke thënë shumë mirë, pranoje. E Një thënë marrë ti, moti, djali. të jam thyrë unë ty. Edhe këtë muhabet e kemi mbyllur. Gjak Muhabet e për zi. kemi mbyllur, edhe mos më bëj mua këtu o vlla. tani. Hajde me mbaj gjelin mu Po këtu. si je i vogël, mos më bëj mua si gangster këtu ndaj po. Një të pa besë. Mbyllur këtë lojë, e kemi mbyllur këtë muhabet. Jem pa besë, për Prandaj shpirt mos i babë. ka shko shumë njerëzit. Nuk kam sha. U marri u lit andej, u çoj andej na Sazani na Karoburuni. Mos ketë më njeri të dëgjoj. Je marrë me këta ti, me këta tjerë, po jo me mua. Më ke dhënë qifsha racën. Më ke sharë dhe na plaka moti. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu, hajde, hajde këtu. Se s'kam dashur të flasun, hajde këtu. Se jeni mësuar juve. Jeni mësuar ju, rini këta juve. Këta që ju shajnë e rini. Këta që ju shajnë, bravo në qoftë. Që mua betin këta shok me njëri tjetrin në pjonë. Ma nisi live-in ja pranova, nuk doja të diskutoja atë me muhabet, edhe kaq e thash ngatërroj muhabetin.